Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Forca e sigurisë së Kosovës do të filloj sot misionin e parë paqësor jashtë vendit. Pjesëtarët e FSK-s do të shkojnë në Kuvajt, ku do të shërbejnë për krah gardës kombëtare të Ajovas. Me rastin e kësaj ngjarjeje, në kazermën e FSK-s Adem Jashari, u mbajt një ceremoni ku të pranishmit e vlerësuan këtë ngjarje historike për Kosovën. Në vazhdim të ndërruar shikuesë, ndjekim deklaratat e ushtruesës së detyrës së prezidentit Vjosa Osmani, ministrit në detyrë të FSK-s Anton Çuni dhe komandantit të FSK-s Rahman Rama gjatë ceremonisë për dërgimin e ushtarëve të Kosovës në misionin e parë jashtë vendit. Siç e kemi dëshmuar edhe më parë, ne nuk dim të zbrapsemi. Ushtarët tanë do të jenë kudo dhe kurdo që rrezikojnë interesat tona e vlerat në të cilat besojmë, por edhe ato të shteteve të bashkuara të Amerikës dhe të aliatëve tanë të tjerë. Pra që të jemi të qartë, kushdo që kërcënon shtetet e bashkuara të Amerikës dhe aliatët tanë të tjerë, ka kërcënuar edhe Republikën e Kosovës. Pra në Kosovën, Amerika e aliatët tjerë gjithnjë do të qenë aliatin e tyre më lojal. Të dashur ushtarak, ju po niseni drejt një sakrifice të re, e cila nuk do të jetë vetëm e juaja, por edhe familjeve tuaja dhe e gjithë shtetit. Do të ndihemi krenar me kontributin tuaj dhe prej këtu ju shpreh gatishmërinë time për zhvillimin e më tejm të kapaciteteve operacionale, edhe me pajisje moderne, përmirësimin e përkujdesjes dhe rritjen e motivimit tuaj. Me këtë mision, juve po ju japet mundësia që ta dëshmoni dinjitetin, profesionalizmin dhe aftësitë ndërvepruese, rrugë të cilën e keni nisur që nga viti 2018, kur keni filluar transformimin në ushtri moderne, por edhe shumë më herët në çdo hap që keni bërë. Në këtë moment të veçantë, jemi të nderuar të kryerzojmë sakrificën e shumë brezave në shërbim të atdheut, që me shkronjat e forcës së sigurisë së Kosovës të shkruajnë historinë më të re të saj. Për kontributin e djemve dhe vajzave të ushtrisë në misione paqëruajtëse ndërkombëtare. Ju jeni duke zbarkuar në një mision fesnik në mbështetje të paqes. Duhet jeni krenor pasi që me këtë mision jetësoni një synim tonin për të cilin shumë gjenerata sakrifikuan. Jam shumë i bindur që në këtë mision ju do të jeni shambulli profesionalizmit dhe do të përfaqësoni Kosovën me dinjitet sikur çdo herë tjetër. E përballur me akuzat për përfshirje në manipulim me vota në zgjedhjet e 14 shkurtit, ministra në detyrë e punëve të jashtme Meliza Haradinaj Stubla ka dhënë ndërheqje nga pozita e kryediplomatës dhe nga të gjitha funksionet në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Këtë vendim e marr vetëm për shkak të pamundësisë morale që më është shkaktuar dhe imazhi që më është dëmtuar nga persona me qëllime të pista, jo se ndjej përgjegjësi për manipulimet dhe akuzat që më janë veshur pamëshirshëm mua dhe familjes time. Cënimi i nderit dhe punësime nga lojrat denigruese të të tjerëve paraqet shkak pasojën e këtij vendimi, shkruan Haradinaj Stubla në rrjetin social Facebook. Paneli zgjedhor për ankesa dhe për ashtresa ka kërkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që t'i rinumëroj 134 vend votime. Si pas PZAP-s, kjo erdhi pas ankesave të paracitura nga deputetë të subjekteve politike. Si pas PZAP-s, rezultati që do të dalë nga rinumërimi 134 vend votimeve do të përfshihet në rezultatin përfundimtar. Ndaj vendimit të PZAP-s për anulimin e votave të iniciativës së bashkuar boshnjake në komunat me shumicë serbe, është ankuar udhëheqësja e kësaj iniciative, Adriana Hoxhiç. Ajo deklaroi se vendimi i PZAP-s për anulimin e votave të subjektit të saj është i papranueshëm. Do të shkojmë deri në fund, do të shfrytëzojmë të gjitha institucionet dhe resurset që i kemi brenda Kosovës, por në qoftë se kjo nuk jep rezultate, ku do të respektohet në vërtet e drejta e njeriut për me votu si mbas vullnetit, do të shkojmë edhe më tutje, do të shfrytëzojmë edhe mekanizmat institucioneve jashtë vendit.
Në gjykatën supreme, sot ka dorëzuar ankesë dhe kryetarja Unionit Social-Demokrat, Duda Balje. Ajo shpreson se pas kësaj ankese do të asiguroj një ulëse në kuvend për të përfaqësuar komunitetin boshnjak. Si pasaj, ankesa ka të bëj me mbrojtjen e të drejtave të komunitetit që përfaqëson. Edhe ish deputeti nga partia liberale egjiptiane Veton Berisha ka dorëzuar ankesë në gjykatën supreme. A i tha se egjiptianët janë dëmtuar me një mandat dhe se me aprovimin e ankesës së tyre, a i do të kthehet në kuvend. Qeveria në detyrë ka marrë vendim për shqyrtimin e mëtem të shpronësimit të disa pronave. Në mbledhjen e sotme, e cila është mbajtur në mënyrë elektronike, Kabineti Qeveritar ka miratuar vendimin për shqyrtimin e mëtem të kërkesës për shpronësimin e pronave të paluajtshme në zonën kadastrale Bresalc në komunën e Gjilanit, e cila preket nga ndërtimi autostradës Prishtinë-Gjilan dhe u Ibardh në zonën kadastrale Balinc në komunën e Malishevës, e cila preket nga ndërtimi rrugës nacionale N9 Prishtinë-Pej dhe në zonën kadastrale Miloshev në komunën e Obiliqit, e cila preket nga ndërtimi rrugës nacionale N2 Prishtinë-Mitrovicë. Pacientë pacientë infektuar me COVID-19 po trajtohen në spitalin e Pejës, 37 prej tyre me oksigjenoterapi. Nga spitali ka njoftuar se 10 pacientë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Në raportin 24 orësh të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, njoftohet për 6 të vdekur dhe 587 raste të reja me COVID-19. Numri i të vdekurve që nga fillimi i pandemisë ka arritur në 1655, ndërsa janë 9782 raste aktive me virusin SARS-CoV-2 në vendin tonë. Instituti vazhdon të bëjë thirrje për mbajtje të higjienës, mbajtje të maskës dhe të distancës fizike. Në rast të përkitësimit të situatës me COVID-19, Komuna e Prishtinës planifikon që palati i rinisë dhe 13 shtëpizat në Gërmi të shëndrohen hapësira për trajtimin e pacientëve me COVID-19. Komuna e Prishtinës ka bërë të ditur se është e përgatitur në rast të daljes nga kontrolli të situatës me COVID-19. Numri i madh i rasteve me koronavirus ditëve të fundit, sidomos në kryeqytet, i ka shtyrë organet komunale që ta mendojnë si mundësi shëndrimin e pallatit të rinis në qendër për trajtimin e pacientëve me virus. Këtë e bëri të ditur nën kryetari i Komunës së Prishtinës, Muhedin Nushi. Komuna e Prishtinës sidoqoftë është e përgatitur edhe për eskalim të situatës, në kuptimin që veç i kemi 13 shtëpiza në parkun e Gërmis të cilat i kemi përmendur edhe më herët dhe cilat i kemi ofruar në shërbim të Ministrisë së Shëndetësisë. Nushi thotë se në rast të eskalimit të situatës me COVID, duhet të merret parasysh edhe mundësia e shëndrimit të hoteleve në qendër karantinimi. Tutja ju bën apel qytetarëve që t'i respektojnë masat parandaluese për përhapjen e koronavirusit. Kisha me lu qytetarët me respektu pa tjetër këto masat cilat i ka ose rekomandimet e IKSHP-s edhe Ministrisë së Shëndetësisë, mënyrë që mos dvim në situatë të pa mundësisë e menaxhimit të situatës nëse eskalon situata. Vetëm në Prishtinë dje janë paraqitur 203 raste të reja, ndërsa në tërë Kosovën me COVID-19 dje kanë rezultuar 587 raste. Në ambientet e Fakultetit Juridik është mbajtur mbledhje për kujtimore me rastin e ndarjes nga jeta të profesorit Zeinullah Gruda. Dekani i Fakultetit Juridik Avni Puka falenderoi të pranishmit duke prezantuar më pas punën që profesori Gruda ka bërë gjatë karrierës së tij. Profesori Enver Hasani tha se ishte me fat që e njohu personalisht profesor Grudën, duke shtuar se shumë profesor të njohur bartin dijen e tij. Ndërkohë vajza e profesorit Gruda, Arta Gruda, tha se ndihen të nderuar që kanë marrë shumë mesazhe mirënjohje për punën e babait të saj. Të nderuar shikues, ishte kjo të rëra për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicion e zgjeruar të orës 15:00. Ne juftojmë edhe më tutje të vazhdoni të shëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.